E shtun dashi, energjia jote është e fortë dhe të shtyn të marrësh iniciativë në dashuri. Mos e testoni tjetrin me heshtje sepse sinqeriteti jot sill më shumë afrim. Mbrëmja sill më shumë qartësi nëse nuk e tepron me analizat. Demi, durimi yt është arma më e fortë që ndihmon në financa. Një plan i vogël, kursimi sot të jep më shumë siguri për ditën në vijim. Në fund të ditës do e kuptosh se durimi ishte zgjedhja më e mirë. Pinjakët, kurioziteti të çon drejt një ideje më të mirë për planet personale. Për planet personale bëj vetëm një hap të vogël, por të sigurt që të duhet ta vazhdosh të nesër. Një detaj i vogël bën diferencën më vonë. Gaforja, mos e merr çdo gjë personale, sidomos kur flitet për rutinë. Organizimi i vogël i mëngjesit ose mbrëmjes mund të ndryshojë gjithë humorin. Luaj energjinë për gjëra që vërtet kanë pesh. Luani, dita të jep vetbesim për të folur hapur për vendime. Merr kohën e duhur për mos lejo frikën të bëhet arsye për vullnes. Mos e nënvlerëso një shenjë të vogël që të vjen gjatë ditës. Pyetëresha, sot detajet bëjnë diferencë dhe të ndihmojnë të vendosësh rregullin humor. Përmirësohet nëse nuk e merr çdo ditë më shumë personalisht. Mbrëmja sjell më shumë qetësi nëse nuk e tepron me analizat. Peshorja, sot një kompromis i mençur mund të sjellë paqen e dashuri. Mos e tensiononi tjetrin me heshtje, sepse sinqeriteti sjell më shumë afrim. Në fund të ditës do e kuptosh se durimi ishte zgjedhja më e mirë. Akrepi, një dyshim mund të sqarohet nëse i afrosh me qetësi në financa. Një plan i vogël, kursimi sot të jep më shumë siguri për ditët në vijim. Një detaj i vogël mund të bëjë diferencën më vonë. Shqyrtari, mos premto më shumë se ç'mund ta mbash, sidomos në planet personale. Për planet personale bëj vetëm një hap të vogël për të sigurt që mund ta vazhdosh të nesër. Ruaj energjinë për gjëra që vërtet kanë pesh. Pricapi, dita favorizon punën serioze dhe vendimet afatgjata për rutinën. Organizimi i vogël i mëngjesit ose mbrëmjes mund të ndryshojë gjithë humorin. Mos e nënvlerësoni një shenjë të vogël që të vjen gjatë ditës. Ujori, idetë të reja të vinë natyrshëm dhe mund të hapin rrugë në vendime. Merr kohën e duhur për mos lejo frikën të bëhet arsye për vullnes. Mbrëmja sjell më shumë qetësi nëse nuk e tepron me analizat. Peshqit, sot ëndrat janë të forta, por humori kërkon dhe veprim të vogël. Humori përmirësohet nëse nuk e merr çdo gjë personalisht. Në fund të ditës do e kuptosh se durimi ishte zgjedhja më e mirë. Ju pëlqeu kjo video? Atëherë bashkohuni me ne. Na ndiqni në Instagram, Facebook dhe TikTok dhe bëni subscribe në YouTube. Klikoni like dhe share dhe aktivizoni njoftimet për të mos humbur asnjë video të re. Faleminderit për mbështetjen.